Gjykata u ka komunikuar masën e arrestit me burg dhe pesantarëve të fundit të proceduar nga SPAK nga përgjigje të u zbuluar në përplasjet mes grupeve kriminale dhe pazaret për vrasjen e kundërshtarëve. Këshilli Largjësor ka prezantuar strategjin 3 vjeçare për ndryshimin e disa ligjeve me qëllim uljen e numrit të dosjeve të pagjykuara që ka shkuar në 114.000. SBA kërkon plotësimin e vendeve vakante në sistemin gjyqësor. Kryeministra italiane Giorgia Meloni ka vlerësuar para konservatorëve evropian paktin me homologun shqiptar Edi Rama për azil kërkuesit, duke u referuar kreut të qeverisë sonë. Ajo tha se një vit më parë nuk mendoi se do të arrije të gjendeshin interlokutor të një niveli të tillë. Qeveria iraniane konfirmon se presidenti Ebrahim Raisi ka humbur jetën në aksidentin me helikopter së bashku me ministrin e jashtëm. Ceremonia mortore zhvillohet nesër, ndërsa Irani do të mbajë 5 ditë zi. Partia Demokratike e Kosovës propozon 30 majin si datë për shpërndarjen e parlamentit atje. Diçka e tillë nuk pranohet ende nga partitë tjera opozitare që kërkojnë shkarkimin e qeverisë ose dorëheqjen e Albin Kurtit. Garda e vjetër e gërshëtuar me talente të reja. Është kjo zgjedhja e trajnerit të Kroacisë që ka publikuar edhe listën e lojtarëve rival të Shqipërisë në grup. Ndeshjet e evropiane do të transmetohen falas nga televizioni Klan. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u ka komunikuar masën e arrestit në burg edhe pesantarëve të fundit të proceduar nga struktura e posaçme antikorrupsion. Nga zbardhja e përgjimeve u zbuluan përplasjet mes grupeve kriminale dhe pazaret për vrasjen e kundërshtarëve. Nga 100 deri në 1 milion euro do të pagueshin për të kryer vrasjen e Durim Bamit. Porositës i këtij krimi sipas PAK është ish-deputeti Arben Doka, i cili kërkonte vrasjen e tij në shenjë hakmarrje pasi e dyshonte si një nga të përfshirë në vrasjen e të vëllait Aleksandër Ndoka, ngjarje ndodhur në 9 dhjetor të vitit 2017 në Lezhë. Për këtë çështje Ndoka ka bashkëpunuar me Ervis Martinajn, Emiliano Shullazin, Marklen Hakën, Arjan Tukun, Avdylajt Eshiakut dhe persona të tjerë të cilët kishin rolin e vëzhguesit. Financuesi ishte Martinaj dhe Arjan Tuku, ndërkohë të tjerët ishin të angazhuar në mbledhjen informacioneve për lëvizjet e Durim dhe Walter Bamit. Sipas të dhënave, Shullazi komunikimet më të shpeshta i kishte me Marklen Hakën, të cilit i tregonte detaje për lëvizjet e tyre, automjetet, targat dhe lokalet apo zonat ku rrinin. Në një nga komunikimet Shullazi tregon se po të ishte jashtë do e vriste vetë Durim Bamin. Komunikimet i përkasin vitit 2020, kohën në të cilën Shullazi ishte në burg. Sipas dosjes që Klan News lexoi, ish-deputeti po ashtu ka kërkuar që të rekrutoj edhe vrasës me pagesë nga jashtë vendit si nga Maqedonia e Veriut dhe Kosova, të cilët ishin të gatshëm për të kryer krimin, por kërkonin 25.000 euro paradhënie që ju duheshin për banesat me qira, makinat dhe armët. Për vrasësit nga jashtë vendit, Ndoka i tregon edhe Ervis Martinajt, i cili ishte i gatshëm t'i paguante dhe mund t'i përdorte edhe për të goditur personat e tjere me të cilët kishte përplasje. Si pas dosjes së SPAK, vrasjen do t'a kryente Aldo Avdylaj me Arben Mërkurin, ky i fundit i vrarë në vitin 2022. Ndër të tjera lidhur me këtë çështje, Astrid Avdyli i sugjeronte Arben Dokës marrjen peng të Walter Bamit në mënyrë që të ekzekutonin Durim Bamin. Për të realizuar vrasjen, personat e përfshirë kishin menduar që Durim Bami të vritej edhe në banesën e tij me snajper, po ashtu edhe në lokale që ai frekuentonte. Ndoka në një tjetër episod ka rekrutuar 4 persona për të vrarë edhe Alex Nikën. Për këtë ngjarje ka hyrë nga mali i zi në rrugë të jashtëligjshme Aldo Avdylaj, pasi në sistemin tim se rezulton për herë të fundit të këtë hyrë në Shqipëri në vitin 2016. Por as Durim Bami nuk ka qëndruar në heshtje, pasi ka organizuar një plan për të vrarë Arben Dokën. Për këtë ngjarje ai ka bashkëpunuar me Endrit Doklen, Xhelal Rajën, vëllain e ish-deputetit të Partisë Socialiste Ramazan Raja dhe disa persona të tjerë. Në vendimin e masave të sigurimit po ashtu evidentohen edhe planet e Ervis Martinet për të vrarë Fatmir dhe Armando Hysenin. Fatmir Hyseni, i njohur si Dolçia, akuzohet si vrasës i Santiago Malkos në 27 gusht të vitit 2019 në Tiranë. Malko ishte një nga njerëzit më të afërt të Martinajt. Flasim sërish për këtë superaksion të strukturës së posaçme antikorrupsion, ku nga hetimet kanë rezultuar të përfshirë edhe 2 zyrtarë të policisë. Drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, ka firmosur këtë pasdite përjashtimin nga rradhët e policisë të Henri Gert Mitrit dhe Klodian Shahinit. Ata po hetohen nën masën e sigurisë arrest me burg. Policia e shtetit ka përjashtuar nga rradhët e saj 2 oficerë që janë arrestuar në kuadër të operacionit të fundit të SPAK.
Drejtori i përgjithshëm Muhamet Rumbullaku ka firmosur përjashtimin e tyre, vendimi i cili është marrë për veprime korruptive, si edhe të rënda diskredituese, shkelje të rënda të atributeve, shkelje të kompetencave të policisë dhe mosbindje të rënd. Eneri Gert Mitri dyshohet se gjatë kohës që ushtronte detyrën e drejtorit të policisë qarkut Lezhë së bashku me oficerin Klodian Shahini, ushtronin aktivitetin e kultivimit të kanabisit dhe të lojrave të fatit në qarkun e Lezhës. E gjithë veprimtaria e tyre u zbulua nga zbardhja e komunikimeve në aplikacionin Sky. Pas firmosjes së urdhrave të përjashtimit, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, theksoi se në policinë e shtetit nuk do të lejohen ata që shkelin ligjin. Në radhët e policisë së shtetit nuk do të ketë vend për askënd që shkel ligjin dhe më keq akoma bashkëpunon me grupet kriminale. Falenderoj prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe byron kombëtare të hetimit për bashkëpunimin profesional në përpjekjet e përbashkëta për goditjen e krimit të organizuar dhe vënien përpara drejtësisë të kujdoj që tenton të shmanget asaj. Eneri Gert Mitri mbante aktualisht postin e shefit të sektorit analizës së riskut në Drejtorinë e Menaxhimit dhe Drejtimit në Departamentin për Sigurinë Publike. I arrestuari tjetër, Klodian Shahini, ishte shefi i seksionit të policimit në komunitet në Drejtorinë Vendore të Policisë, Dibër. Ndaj dy oficerëve, gjykata vendosi masën e arrestit në Burg. Ish kryeministri Sali Berisha thot se operacioni i strukturës së posaçme antikorrupsion që goditi disa grupe kriminale në vend nuk i ka arrestuar drejtuesit e tyre, a i tha se ky operacion u dekonspirua. Nga 50 mandate janë ekzekutuar apo arrestuar gjithsej 5 qytetarë në Shqipëri dhe absolutisht asnjë nga bost e 7 familjeve. Altin Dumani përsëriti këtu skemën e mashtrimit që përsëriti me djegësin e Tiranës. Ne dënojmë me forcën më të madhe dekonspirimin nga prokuria dhe politika të këtij operacioni që bëri të mundur shumë prej këtyre bosve të largohen jashtë shteti. Kryeministri Edi Rama shprehet se struktura e posaçme antikorrupsion është i pavarur në punën e tij për goditjen e korrupsionit. Ai beson se me drejtësinë e re ky fenomen po të kurret. Gjatë një interviste për media nacionale në Kosovë, Rama tha se Kosova gabon që e ka fatin e saj të lidhur me Serbinë. Kryeministri Edi Rama shprehet i bindur se rruga që ka ndjekur qeveria e tij me drejtësinë e re është e duhura. Në një intervistë për Nacionale, Rama tha se SPAK është i pavarur në punën e tij. Fakti që ne i kemi dhënë drejtësisë mundësinë të ketë një gryk zjarri që gjun, pavarësisht se ti je në pushtet, ai je në opozitë, dhe që furnizohet me municion, falë vullnetit tonë, sepse kanë pagat më të larta në Republikën e Shqipërisë, kanë mbështetje maksimale, nuk komentojmë kur për ta, kjo du t'i gëzoj njerëzit. Thotë se përgjegjësia e tij është vetëm garantimi pavarësisë institucioneve të drejtësisë dhe se korrupsioni po të kurret. Korrupsioni ka qenë i shpërndarë kudo dhe korrupsioni ka filluar të kurret. Lidhur me zhvillimet në Kosovë, Rama tha se qeveria e Prishtinës ka zgjedhur një rrugë të gabuar që po e dëmton në marrëdhëniet me aleatët. Kosova nuk ka objektiv të integrohet në Serbi. Ka objektiv të ndërsohet në Bashkimin Evropian dhe të ndërsohet në NATO. Atëherë, çfarë duhet të bëjë Kosova? Kosova duhet të bëjë pjesën e vetë nga aja ke zhëja pa pyet fare dhe pa prit fare që të bëjë Serbia pjesën tjetër. Shumë e thjeshtë. Duke bërë këtë lloj të ndryshëm negocimi, Kosova faktikisht e ka lidhë fatin e vetë në Serbinë. Thotë se nuk ka asgjë personale me Albin Kurtin. Ditën që Albini ka ardhë për të prezentuar kandidatët, kanë ngrënë makarona me mu. Jo. I pyetur për takimin e zhvilluar me shqiptarët në Greqi, Rama tha se ishte planifikuar kohë më parë dhe se nuk ishte arsye që çështjet të caktuara mes vendeve të pengojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen ndaj ish-kryetares së Bashkisë së Patosit Raimonda Balilaj dhe 6 zyrtarëve të tjerë. Ajo mbante detyrën e prefektes së qarkut të Fierit, por 2 muaj më parë, pas kërkesës së SPAK, GKKO ka vendosur masën e sigurimit pezullim nga detyra. Balilaj akuzohet për veprën penale shkelje e barazisë në tendera. Ajo së bashku me 6 zyrtarë të tjerë të Bashkisë së Patosit dyshohet se kanë favorizuar kompaninë Genti 001 në disa procedura tenderimi. Sipas
pas pak, nga 2019 deri në 2022. Kjo kompani ka marrë 32 tendera, i fundit ishte për rikonstruktimin e një rruge, punë e cila nuk është kryer. Këshilli i Lagjësor ka prezantuar projekt strategjin kombëtare trevjeçare për ndryshimin e disa ligjeve për të bërë të mundur uljen e numrit të prapambetura të dosjeve në gjykata. Sipas skenarit më optimist, dosjet mund të zerohen në vitin 2030. Rreth 114.000 dosje janë në pritje për të gjykuar për shkak të vettingut ku që nga viti 2018 qindra gjyqtarë u shkarkuan ose dhanë dorëheqjen. Si pas skenarit më optimist, çështjet e prapambetura mund të zerohen në vitin 2030 nëse numri i gjykimit të çështjeve në vit për një gjyqtar do të rritej me 80%. I bëjmë thirrje për bashkëpunim çdo gjyqtari, por edhe të gjithë pushteteve, qeverisë dhe kuvendit, për t'i dhënë sistemit atë që i premtuam popullit në reformën në drejtësi, por jo vetëm besimin dhe pavarësinë, por edhe mbështetjen buxhetore, infrastrukturore dhe ligjore. Krahas ndryshimeve të reja ligjore për të dalë nga kjo situatë, strategjia parashikon të dyfishoj normën sasiore të dosjeve që duhet të shqyrtojnë në vijim gjyqtarët. Norma e punës së një gjyqtari është aktualisht jo më pak se 150 çështje penale në vit, apo 200 çështje në raste civile. Vetëm në vitin 2023, një gjyqtar ka gjykuar mesatarisht 800 deri në 1000 dosje. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ishte optimist për strategjinë e paraqitur. Unë e di, dhe jam koshien çfarë kërkon kjo strategji nga qeveria, sepse e kam qartë që mirë administrimi i drejtësisë do të thotë godina të reja dhe infrastrukturë moderne për gjykatat dhe për urinë, burime njerëzore të mjaftueshme në dispozicion të magistratëve që japin drejtësi, digitalizimi veprimtarisë gjyqësore dhe përdorim i teknologjisë. E gjitha këto nuk bëhen pa para. Para të cilat sigurisht i ka qeveria, por ama aparat programohen kur ka një strategji dhe vizion të qartë se ku jemi dhe ku duam shkojmë. Kjo strategji duhet jetë bazamenti punës së gjithë secilit prej nesh, i detyrimeve tona reciproke dhe çelësi i suksesit në zbatimin e saj mbetet bashkëpunimi, koordinimi e mbi të gjitha, sinqeriteti dhe besimi se drejtësia është misioni i përbashkët që të gjithë kemi nevojë për të. Mbështeti ka dhënë për këtë strategji edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne sigurisht vazhdojmë të nxitim më shumë bashkëpunim ndërmjet të gjithë grupeve të interesit që është absolutisht kritik për antarësimin e Shqipërisë në BE dhe integrimin euroatlantik. Të gjithë gjykatat shqiptare dhe KLGJ-ja mund të tregojnë udhëheqësi dhe nxisin ndryshim duke plotësuar vendet vakante, zvogëluar numrin e çështjeve të prapambetura gjyqësore. Prandaj vazhdoni kështu. Vazhdoni të punoni për të gjetur zgjidhje. Jam besim plot që ju do të ofroni një të ardhme më të mirë. Situata me dosjet e pashqyrtuara paraqitet më herën në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm në Tiranë, ku ushtrojnë detyrën 26 nga 78 gjyqtarë. Gjykata e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm ka numrin më të lartë të çështjeve të prapambetura, me mbi 37.000, ndjekur nga ajo administrative e apelit me afro 23.000 të tilla, ndërsa në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë janë në pritje 19.000 dosje dhe në atë të shkallës së parë administrative, po në kryeqytet, janë në pritje për të shqyrtuar rreth 7.000 dosje. Rritja e produktivitetit të gjyqtarëve në këtë strategji propozohet që të shoqërohet me plotësimin në vijim të vendeve vakante në përgjykata, me shtimin e stafit jo gjyqësor, trajnimin e tij, inventarizimin e dosjeve, kategorizimin e çështjeve të prapambetura, përdorimin e modeleve standarde për dhënien e vendimeve gjyqësore, si dhe zhvillimin e seancave në distancë. Policia Tiranës i ka bllokuar disa pasuri një 42 vjeçari i dënuar në Itali për trafik droge. Bëhet fjalë për një garazh, makinë dhe një biznes me vlerë 300.000 euro që dyshohet se janë krijuar me para të ardhura nga aktiviteti kriminal. Pasuri vlerat të cilave arrin në rreth 300.000 euro i janë sekuestruar një 42 vjeçari në Tiranë. Bëhet fjalë për Gino Lesha, i cili njihet dhe me emrin Shkëlqim. Ai rezulton i dënuar në Itali për trafik të lëndëve narkotike. Një garazh, një makinë dhe një njësi tregtare, Lesha dyshohet se i ka përfituar përmes veprimtarisë kriminale. Këto pasuri që 42 vjeçari i dispononte ndodhen në zonën e Selitës.
Për të shmangur gjurmimin nga autoritetet shqiptare, Lesha i kishte kaluar në emër të familjarëve të tij. Gjino Lesha rezulton se është dënuar me burg për trafik droge në sasi të mëdha. Këtë aktivitet dyshohet se e ka kryer në disa vite në bashkëpunim dhe me persona të tjerë. Për sekuestrimin e pasurive me prejardhje kriminale reagoi edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Nëpërmjet një reagimi në rrjetet sociale edhe për operacionet e tjera, Balla thot se gjurmimi dhe sekuestrimi i pasurive apo vlerave monetare të krimit janë prioritet i punës së policisë së shtetit. Sipas ministrit Balla, së shpejti pritet të materializohet një nismë konkrete ligjore për krijimin e zyrës së rikuperimit të aseteve. Policia ka arrestuar dy persona në Shijak pasi u janë gjetur në makinë rreth 80.000 euro që dyshohet se janë të vjedhura nga banka të vendeve të Bashkimit Evropian. Lëviznin me 80.000 euro të vjedhura në makinë vjen në pranga dy persona në Shijak. Policia njofton se ka arrestuar Tauland Demirxhiun si dhe Vladimir Kokomanin. Parat e vjedhura u gjetën në pjesën e bagazhit në automjetin me të cilin ata udhtonin, ndërsa rezultojnë se janë vjedhur në një bank jashtë vendit. Ende nuk është saktësuar nga policia se në cilin shtet janë marrë parat, ndërsa ato do të hidheshin në treg në vendin tonë. Uniformat blu kanë identifikuar edhe një person të tretë, i cili do të merrte sasinë e eurove dhe po punohet për arrestimin e tij. Uniformat blu kanë ushtruar kontrole edhe në banesat e të arrestuarve, ndërsa mësoj se nuk kanë gjetur shumë të tjera parash. Ende është e paqartë se si dy personat kanë arritur që të futin në vendin tonë sasinë e madhe të eurove. Të dy nuk rezultojnë me precedent penal, ndërsa mësohet se jetonin jashtë vendit, ku dyshohet se kanë vjedhur edhe parat. Flasim tani për ngjarjen e rëndë ku babai 82 vjeçar ka plagosur vajzën me armë zjarri në Lushnjë dhe më pas i dha fund jetës. Dyshohet se shkak ishte bërë fakti që vajza ishte e divorcuar. Divorci është bërë shkak për konfliktin mes babait dhe të bijës në Lushnjë, që përfundoi me këtë të fundit të plagosur, ndërsa jati vrau veten. Mësohet se Rudina Musaku kishte shkuar te shtëpia e prindërve në lagjen 18 tetori të dielën për vizitë dhe me saj dhe 82 vjeçarit Behar Musaku ka patur një debat të ashpër. Mësohet se ata ishin të vetëm në katin e dytë të shtëpisë trekatshe, kur janë konfliktuar dhe në debat të sipër, 82 vjeçari ka qelluar me çifte vajzën 40 vjeçare e më pas qelloi për vdekje edhe veten. Antarët e tjerë të familjes kanë qenë në ambiente të ndryshme të shtëpisë dhe kanë thënë para policisë se nuk kanë dëgjuar debatet, por vetëm krismat e çiftes. Mësoj se 40 vjeçaria kishte 4 vite që ishte divorcuar pas një martese nga e cila ka 2 fëmijë. Një fakt i tillë nuk është pranuar vazhdimisht nga jati, çka bëhej dhe shkak për debatet. 40 vjeçaria ndodhet në spital në Tiranë, ende në gjendje të rëndë shëndetësore. Ajo jetonte bashkë me fëmijët në kryeqytet, ndërsa vazhdimisht kishte qenë edhe në emigrim për të siguruar të ardhura. Dronët bajraktar kanë nisur zyrtarisht monitorimin e territorit nga ajri, avionët pa pilot do të kenë mundësi të zbulojnë paligjshmërinë në territor, si kultivimi i kanabisit, ndërtimet pa leje, apo gjurmimin e personave që kryejnë krime të rënda. Policia e shtetit dhe Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit do të kenë në dispozicion avionet pa pilot për kontrollin e territorit. Të ashtëquajtur dhe si dronet bajraktar do të përdoren kundër kultivimit të bimeve narkotike, krimeve mjedisore, ndërtimeve pa leje, klandestinëve të parregullt, kontrolli dhe monitorimi i trafikut apo incidenteve rrugore. Ministri i Brendshëm Tauland Balla nga baza ajrore në Kuqov tha se avionet pa pilot do të përdoren edhe për ndjekjen e mjeteve apo personave në rast të ngjarjeve kriminale. Policia e shtetit kryesisht nevojën e ka qoftë për monitorimin nga ajri të territorit lidhur me aktivitete apo fenomene siç është për shembull kultivimi i kanabisit, por edhe në situatat le të themi të vështira të cilat kërkojnë monitorim nga ajri, përfshirë këtu aktivitetet caktuara, qofshin këto kombëtare apo ndërkombëtare. Duke folur rreth mundësive të tjera të përdorimit për qëllime civile, Balla nënvizoi se prioritet është edhe sezoni turistik. Qëllimi ynë është sezoni turistik për shkak të shit dhe ne na duhet që të kontrollojmë gjithë bregdetit, të gjitha fenomenet, qoftë me depozitimin e mbetjeve për shembull apo qoftë me problematika tjera, jo vetëm se nuk është vetëm ndërtimi pa leje. Mjedisore, pyjore, edhe këtu për shembull.
Avionet pa pilot ka një cilësi të lartë të fotografive ajrore nga lartësi të ndryshme dhe do t'i shërbejnë institucioneve shqiptare. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministren e shtetit për sipërmarrjen Delina Ibrahimaj ka njoftuar nisjen e projektit të ri pilot për të kryer pagesat elektronike nëpërmjet një aplikacioni të dedikuar. Sipas kreut të qeverisë, do të kursehet kohë dhe para. Qeveria shqiptare ka nisur një projekt pilot për të testuar një platformë të re teknologjike që do të jetë dedikuar për pagesat elektronike. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministren Delina Ibrahimaj bën testimin e parë në bizneset e njësisë 5 në kryeqytet. Duhet të skanojmë QR kodin. Sipas kryeministrit Edi Rama, ky aplikacion do të sjellë avantazhe për qytetarët. Kjo i jep një avantazh shumë të madh, sepse nuk mbaj lekë nëpër xhepa. Kontrollon gjatë gjithë kohës financën. Dhe mbi të gjitha, kjo bën që mos ketë edhe evazion nga ana e bizneseve të KFSH-s. Për individët nuk do të ketë komision, ndërkohë që për bizneset do të shumë më i ulët, pra nëse sot mesatarisht transakcionet e kartave shkojnë nga 2.5 deri në 3%, kosto për biznesin që duhet ta paguajë biznesi mbi faturën. Nëpërmjet transakcionit elektronike me konkurrencën në rritje, besoj se kjo shifër mund të arritë 0.5. Kjo platformë e re do të shërbejë për pagesat nga fatura e kafes e deri tek pagesat utilitare si drita, ujë, gjoba e të tjerë. Dhe deri në korrik të këtij viti, të gjitha bankat do të krijojnë akses për një gamë më të gjerë të pagesave online. Ja. Ndryshem temën informacioneve tona dhe flasim për zhvillimet nga politika. Kryeministra italiane Giorgia Meloni ka vlerësuar para konservatorëve evropian marrëveshjen e arritur me kryeministrin Edi Rama për azil kërkuesit. Duke ju referuar kreut të qeverisë shqiptare, ajo tha se një vit më parë nuk mendoi se do të arrijej të gjendeshin interlokutor të një niveli të tillë. Giorgia Meloni. Partitë politike të së djathtës ekstreme evropiane nisën fushatën e tyre për zgjedhjet e qershorit nga kryeqyteti spanjoll Madrid me mesazhe të forta kundër emigracionit të palishëm. Kryeministja italiane Giorgia Meloni foli në spanjisht përmes një videokonference duke mbrojtur arritjen e marrëveshjeve me shtetet e treta, ndërtohe edhe me Shqipërinë në përpjekje për të frenuar azil kërkuesit e palishëm. Nosotros queremos y podemos construir una Unión Europea diferente i mejor que la actual. Ne konservatorët evropian jemi motori dhe protagonistët e rilindjes së kontinentit ton. Jemi të vendosur për ruajtjen e identitetit kombëtar, sigurinë e qytetarëve dhe forcimin e kufijve. Yo estoy particularmente orgullosa. Unë jam në mënyrë të veçantë krenare për punën që kemi bërë muajt e fundit duke ndryshuar politikën evropiane për emigracionin. Nuk do të ketë më debate të kota për ishpërndarjen e azil kërkuesve, por një politik të re bashkëpunimi me shtetet afrikane dhe nënshkrimi marrëveshjeve për dërgimin e tyre në vende të treta ku do të propunohen kërkesat e tyre për azil. Kjo zgjidhje duke i pamundur për disa një vit më parë, por kërkesa ime pragmatiste arriti më në fund të pranoi nga interlokutor të jashtëzakonshëm me ide kreative. Pero la respuesta pragmática finalmente encuentran interlocutores disponibles. Sipas sondazheve paraprake, Parlamenti i Ashëm Evropian që do dalë nga zgjedhjet e qershorit ka të gjarë të jetë deri tani më i djathti në përbërje në historinë e re të kontinentit tonë. Sondazhet u japin partive konservatore 83 eurodeputet nga 720 gjithsej në përbërjen e re të Parlamentit Evropian. Meloni ka deklaruar se ajo është e djathtë e qendrës së djathtë, duke kryer lidhje me bllokun më të madh konservator, Partitë Popullore Evropiane. Ajo ka mbështetur kandidatën kryesore të këtij bllokut, presidenten aktuale të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, për një mandat të ri në krye të Evropës së Bashkuar. Më datën 1 qershor Lulzim Basha do të mbledh kuvendin kombëtar ku do të prezantojë programin e PD-s që drejtohet prej tij për zgjedhjet e vitit 2025. Lulzim Basha nuk ka pritur vendime gjykatës së apelit e cila do të vendosë kujt i përket vula e Partisë Demokratike, grupit që drejtohet prej tij apo grupit që drejtohet nga ish-kryeministri Sali Berisha.
Më 1 qershor, ai ka vendosur që të mbledh kuvendin kombëtar, ku do të prezantoj programin e Partisë Demokratike që drejtohet prej tij për zgjedhjet e vitit 2025. Sekretari për programin e Partisë Demokratike të Bashës, Arbi Agaliu, thotë se programi ka në fokus për mirësimin e jetesës së qytetarëve dhe ndihmën ndaj biznesit. Është një program ku nuk lë jashtë vëmendjes as edhe një sektor të ekonomisë të ketë në vëmendje të gjithë qytetarët shqiptarë, duke patur në thelb kthimin e jetës në normalitet dhe duke patur në vëmendje të veçantë patjetër tregun e lirë, një bar të ulët fiskale, sidomos të rinjt, sidomos fermerët, sidomos shtresat në nevojë të cilat në këto vite gjithmonë e më tepër e kanë ndjerë veten të lënë jashtë vëmendjes. Pas prezantimit të programit, edhe pse jo në fushat zyrtare elektorale, Basha do të nisë takimet me qytetarët në terren dhe bizneset. Mbas lançimit të programit, grupet e caktuar apo departamentet në Partinë Demokratike do të fillojnë një fushat apo një seri takimesh me grupe interesi, me grupe faktori interesi, po themi me bizneset caktuara, me komunitetet caktuara, me qytetarë caktuar në zonat caktuar, për të bërë shpjegimin e programit në mënyrë të detajuar, qoftë për shëndetësinë, qoftë për arsimin, qoftë për sigurinë, sidomos për fermerët. Basha ka thirrur mbledhjen e kuvendit kombëtar, 3 muaj pasi kaloi afati që ishte vendosur nga vetë ai për shpalljen e kandidatëve për deputet, me të cilët do të garojë në zgjedhjet e ardhshme. Pasi në mars nuk publikoi asnjë emër të kandidatëve për deputet, Basha tha se do i publikonte ato në muajin maj, por edhe këtë muaj, Partia Demokratike drejtuar prej tij nuk ka asnjë listë. Po ashtu, edhe në kuvendin e 1 qershorit, qytetarët përsëri nuk do të njihen me të përzgjedhurit e Bashës, por me programin me të cilin Partia Demokratike e drejtuar prej tij do të hyjë në betejë kundër mazhorancës dhe pjesëve të tjera të opozitës. Pas polemikave në rrjetet sociale mbi martesën e dy vajzave, ka reaguar Kisha Katolike, ajo e cilëson të papranueshme martesën brenda së njëjtës gjini, duke theksuar se personi me veshje të klerit katolik që i kurorzoi nuk i përket kishës. Pas zhurmës që shkaktoi në rrjet dhe në media celebrimin e martesës dy vajzave në Tiranë, ka ardhur edhe reagimi zyrtar i Kishës Katolike Shqiptare. Sipas zëdhënësit, Dom Mark Pashkja mbetet i palëkundër qëndrimi i Kishës Katolike që është kundër martesës së personave brenda të njëjtës gjini. Për të ripërsëritur edhe një herë qëndrimin e palëkundër bazuar në magjistenin në traditën e Kishës Katolike, e cila nuk lejon e as nuk pranon bekimin e martesave të njëjtës gjini. Sigurisht në këtë aspekt qëndrimi i Kishës Katolike met i palkunën, i panryshushem dhe besnik traditës e magjisterit kishës. Nga nga tjetër, sigurisht shprehim shqetësimin tonë që në për institucionet shtetënore, si që është bashkia në këtë rast, jepen këto forma, lejon këto forma ceremonina, duke bazuar faktin se si pas legislacionit shqiptar, martesat të njëjtës gjini nuk janë pranume. Kisha Katolike nënvizon se edhe personi cili ishte veshur si meshtar në këtë celebrim martese nuk ka lidhje me Kishën Katolike Shqiptare. Shprehim shqetësimin tonë që një person i cili nga pana jashtë me vizuale shfaqet si një person i Kishës Katolike duke përdor veshjet e Kishës Katolike merr përsipër një bekim të tillë. Për sqarimin e gjithë opinionit publik edhe të gjithë besimtarëve, ai person nuk ka asnjë lidhje me Kishën Katolike, nuk është një meshtar i Kishës Katolike, edhe është thjesht një abuzim që në veshin rrobën e përfaqësuesve të Kishës Katolike ka bëhet duke marrë një qëndrim që për Kishën Katolike është totalisht i papranueshëm edhe i refuzueshëm. Të gjitha komunitetet e besimeve fetare në vend shprehen një zëri si janë pro jetës dhe pro familjes së shëndetshme shqiptare dhe kundër martesave brenda të njëjtës gjini. Edhe agjencia ndërkombëtare e lajmeve Reuters i ka dedikuar një artikull martesës jo zyrtare të dy vajzave në Shqipëri. Më datën 21 maj nis gara për zgjedhjet e drejtuesve të rinj në institucionet e arsimit të lartë. Në Universitetin e Tiranës, Artan Hoxha garoni vetëm për një mandat të dytë për rektor. Zgjedhjet në universitet do të mbahen në datën 21 qershor. Universitetet publike nisin garën për zgjedhjet e drejtuesve të rinj. Në Universitetin e Tiranës, në garën për rektor do të jetë vetëm Artan Hoxha, i cili po garon për një mandat të dytë. Sipas tij, mungesa e rivalit nuk do të thotë më pak për gjegjësi. Unë besoj se është fryma e një katërvjeçari të mirë për Universitetin e Tiranës, e një besimi që kanë strukturat tek drejtimi aktual, dhe që mua më shumë marrisin përgjegjësinë se sa ma ulin, duke qenë i vetëm.
Ai foli dhe për sfidat e arsimit të lartë. Një nga sfidat tona është të mbajmë nivelin e studentëve që kemi në numër dhe në cilësi, sepse cilësia është e garantuar tek ne, se në programet tona vinë studentët më të mirë, por veç kësaj, për ta bërë këtë, ne duhet që të rrisim ndërkombëtarizimin e universitetit, të rrisim programet në gjuhë huaj, të rrisim programet dhe përbashkëta studimit me universitetet tjera. Sipas rektorit Hoxha, profilizimi i universiteteve është i domosdoshëm, pasi Shqipërisë nuk i nevojitën 14 universitete publike. Shqipëria sot ka 42 institucionet arsimit lartë, nga cilat 14 janë institucionet publike, që për mendimin tim është një numër shumë i lartë institucionet arsimit lartë që nuk përputhet me nevojën që ka vendi dhe që nuk përputhet me specializimin dhe me profilizimin e institucioneve në programet të cilat ato janë të afta që të kryojnë një brez të ri studiosish. Drejtuesit e universiteteve dhe fakulteteve mund të kandidojnë për një mandat të dytë me përjashtim të atyre që kanë plotësuar dy mandate. Zgjedhjet në universitet do të mbahen më 21 qershor 2024. Këtë të hënë, Universiteti i Tiranës akordoi edhe titujt akademik, profesor dhe profesor i asociuar për 64 pedagog, një hap i rëndësishëm për ngritjen e standardit të stafit akademik të këtij universiteti. Bashkia e Tiranës tekson se gjatë 8 viteve janë transformuar 101 kopshte dhe çerdhe në të gjithë kryeqytetin, një prej të cilëve është edhe kopshti Dielli. Ky fundit u vizitua nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe presidenti i vendit Bajram Bekaj. Në ditën botërore të bletëve, kopshtin Dielli në kryeqytet e vizituan presidenti Bajram Bekaj dhe kryebashkiaku Erjon Veliaj, ku zhvilluan edhe një bashkëbisedim me fëmijët dhe edukatorët e kopshtit. Veliaj u shpreh lumtur për transformimin e të gjitha institucioneve arsimore të Tiranës në 8 vitet e fundit. Sot jemi në situatë ku bashkia financon 7-1, pra subvencionon 7-1 çmimin ose koston e kopshteve dhe çerdheve. Sigurisht ja vlen, edhe pavarësisht se duket si një financim disproporcional, jam vlen se kur mendon që secila prej nënave dhe prindërve lirohen që të shkojnë të punojnë, të jenë produktiv, të fitojnë të ardhurat, duke i pasur fëmijët në një ambient të sigurt. Dhe në një situatë ku sot kopshtet dhe çerdhet e Tiranës kanë marrë vlerësimin maksimal edhe në shkallë rajoni, vërtet kemi ofruar një shërbim për komunitetin. Ndërsa presidenti Bekaj vlerësoi metodën e re të mësimdhënies nga edukatorët dhe shtoi se kur bëhet fjalë për arsim cilësor, ai nis që nga cikli parashkollor. Jam shumë i lumtur që shikoj se secili nga fëmijët e këtij kopshti është i përshtatur shumë mirë në rolin e tij, që na tregon me detaje se çfarë duhet bëj dhe çfarë bën. Kjo tregon një metodë të re mësimdhënie nga edukatorët, të cilët duhet t'i falenderoj për përkushtimin, angazhimin dhe gjithë devotshmërinë e tyre. Bashkia Tiranë thekson se gjatë këtyre 8 viteve janë transformuar 101 kopshte dhe çerdhe në të gjithë kryeqytetin. Do të vijojë edhe këtë javë të jetë i paqëndrueshëm, sipas sinoptikanëve, temperaturat do të jenë të larta, por do të shoqërohen me rreshje në disa zona të vendit. Kjo javë do t'i ketë të gjitha, do jetë dinamike, do jetë së pari kemi ende qarkullimin e masave ajrore nga veriu Afrikës duke sel temperaturat larta ku edhe sot presim edhe mbi 30 gradë në disa zonat izoluara. Pjesa më e madhe e Bregdetit do të jetë rreth vlerës 28-29 gradë, temperatura shumë të larta janë edhe vlerat minimale të cilat ruhaten nga 9 në 16 apo 17 gradë. Ndërkohë parashikohet në fakt që moti, edhe pse ka nisur me kthjellimin në një pjesë të mirë të territorit, të jenë pothuajse çdo ditë paraditet me diell relativisht të nxehta. Pas mesditës presim grumbullim të brasirave duke sjellë rreshje shiu ku nuk do të mungojnë rrebeshet, mini suki breshëri në zonat malore dhe kryesisht është verilindja dhe juglindja që do të rrezikohen, midatë sot edhe nesër rrezikohen edhe disa zona qendrore. Pjesa juglindore e Tiranës, kryesisht zona e Dajtit, rrezikohet qarku i Elbasanit ku do të ketë edhe rrebeshje shiu pas mesditës, megjithatë rreshjet edhe në pjesën e dytë të ditës janë të përkohshme, pra zgjatin jo më shumë se 2 orë dhe më pas kemi sërish thellime dhe vrasira. Deri ditën e premte, moti mbetet i paqëndrueshëm. Nga dita e mërkurë dhe në vijim, pra deri të premten, presim që të kemi rënje të temperaturave të cilat do të jenë në fakt graduale nga dita në ditë, duke bërë që të rikthehemi temperaturave më normale pranverore. Nga 31 gradë që presim gjatë ditës së hënë dhe ditës së martë, rreth vlerës 30-31 gradë,
parashikoj që të enjtën dhe të premten të jemi në vlerën le të jemi 26 apo 27 gradë. Partia Demokratike e Kosovës ka propozuar 30 majin si datë për shpërndarjen e parlamentit atje. Diçka e tillë nuk pranohet ende nga partitë e tjera opozitare që kërkojnë shkarkimin e qeverisë ose dorëheqjen e Albin Kurtit. Partitë parlamentare opozitare ende nuk kanë gjetur një pajtueshmëri për mënyrën e shkuarjes në zgjedhjet të parakoshme. Dirisa PDK-ja është për shpërbërjen e kuvendit, madje për këtë ka votat edhe të pushtetit, Lidhja Demokratike dhe AAK-ja kërkojnë shkarkimin e qeverisë apo dorëheqjen e kryeministrit. E për këto propozime nuk pajtohet partia në pushtet. E them para jush se data 30 maj, që i bie e enca tjetër, është data fundit ku kuvendi i Kosovës duhet shpërndahet. Në mënyrë që vendi ynë t'i ka pa fatet kohore, pra 30 qershor dhe 7 korrik, si që dhe kemi propozuar datat për zgjedhjet të parakoshme si Parti Demokratike e Kosovës. Deri tani, fatkecisht, ende nuk jemi në një situatë ku kemi një dakordim mes grupeve parlamentare në kuvendin e Kosovës që vendi shkojnë në zgjedhjet të parakoshme. Si rezultat, ende nuk ka kërkesë zyrtare për shpërndarjen e kuvendit. Partia në pushtet është deklaruar se po pret unifikimin e këtyre të fundit. Por nëse keni një opozitë të bashkuar e cila kërkon shpërndarjen e kuvendit, atëherë trajtojmë dhe natyrisht me seriozitetin maksimal edhe deklaruhemi për datën e përbashkët për shpërndarjen e kuvendit. Për AAK-n, shpërbërja e kuvendit në këtë fazë nënkupton ndalje për qeverin Kurti. Shpërbërja duhet vjen vetëm atëherë kur arrim ta shkarkojmë një qeveri të dëmshme, vetëm atëherë kur dërhiqet, edhe me gojë, edhe me një deklarim që do të dërhiqet, por jo në asnjë situatë që kuvendi i Kosovës të merë një përgjegjësi që nuk i takon. Javë më parë, kryeministri Kurti ka thënë se është i gatshëm për zgjedhje, por opozita është ajo e cila po heziton, derisa ka thënë se shkarkimi i qeverisë apo dorëheqja e tij është e pamundur pasi sipas tij është duke qeverisur mirë me vendin. Do të ndryshojmë temën informacioneve tona dhe flasim për zhvillimet e rajonit. Greqia ka vendosur të hapë pikërisht edhe frontet e bllokimit ndaj fqinjive të saj, por nga ana tjetër ka edhe zhvillime që kanë të bëjnë me rrëzimin e helikopterit. Asnjë person nuk ka mbijetuar nga helikopteri në të cilin po udhëtonin presidenti i Iranit Ebrahim Raisi dhe ministri i jashtëm, së bashku me zyrtarë të tjerë që e shoqëronin, kanë humbur tragjikisht jetën. Presidenti iranian Ebrahim Raisi dhe shoqëruesit e tij përfshirë ministrin e jashtëm Hossein Amir Abdullahin janë gjetur të vdekur në vendin ku u rrëzua helikopteri në veri perëndim të Iranit. Helikopteri rani një terren malor pranë kufirit me Azerbajxhanin. Mjeti u gjet plotësisht i djegur dhe asnjë prej pasagjerëve nuk ka mbijetuar. Në pamjet e publikuara nga mediat shihet bishti i helikopterit pranë një toke të djegur u rrëzua në provincën e Azerbajxhanit lindor. Ekipet e kërkim shpëtimit gjetën helikopterin pas disa orëve kërkim shpëtimi mes kushteve të vështira të motit. Shkaku i rrëzimit ende mbetet i paqartë, por sipas hetimeve të deri më tanishme, mjegulla dhe temperaturat e ulta kanë kontribuar në rrëzimin e helikopterit të presidentit iranian. Bashkimi Evropian me kërkesë të Teheranit aktivizoi sistemin satelitor Copernicus. Vendet të tjera si Arabia Saudite, Rusia dhe Turqia ofruan gjithashtu ndihmë duke dërguar në terren ekipet e kërkim shpëtimit. Disa antarë të qeverisë iraniane u zhvendosën në Tabriz, qyteti ku duhet të mbërrinte Raisi për të ndjekur më nga afër situatën. Vdekja e Raisit u konfirmua në një deklaratë në media sociale nga nën presidenti Mohsen Mansuri dhe në televizionin shtetëror. Presidenti i Iranit po kthehej nga një vizitë në Azerbajxhanin lindor ku kishte vizituar kufirin Iran-Azerbajxhan, ku mori pjesë në hapjen e digave Qiz Qalasi dhe Kodafarin me homologun e tij azer Ilham Aliyev. Agjencia shtetërore e lajmeve IRNA raportoi më përpara se Raisi po fluturonte me një helikopter Bell 212 të prodhuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Televizioni shtetëror iranian, para se të ndodhte aksidenti, publikoi pamjet që tregojnë Ebrahim Raisin së bashku me guvernatorin e Krajinës kufitare me Azerbajxhanin, generalin Mehdi Mousavi, një antar i bazës Ansar al-Mahdi të Gardes Revolucionare, piloti, bashkpiloti dhe një inxhinier i fluturimit, si dhe guvernatori në provincës së Azerbajxhanit lindor, Malek Ramati, dhe imami Muhammad Alai Al-Hashem, madje dhe disa zyrtarë, si dhe ministrin e jashtëm Hossein Amir Abdullahin.
Aksidenti vjen në një kohë të mosmarrveshjeve në rritje brenda Iranit, ministër krizash politike, sociale dhe ekonomike. Sundimtarët klerik të Iranit përballen me presionin ndërkombëtar mbi programin e diskutueshëm bërthamor të Iranit dhe sillimin e lidhjeve të tij ushtarake me Rusinë gjatë luftës në Ukrainë. Që kur aleati Iranit Hamasit sulmoi Izraelin më 7 tetor, tensionet u rriten gjithashtu mes qeverisë izraelite dhe grupeve të lidhura me Iranin. Për vite me radhë, shumë e kanë parë Ibrahim Raisin si një pretendent të fortë për të pasur Ayatollah Ali Khamenei, i cili ka mbështetur politikat kryesore të Raisit. Raisi, një politikan i linjës së ashpër dhe konservator, ishte figura me lidhjet më të thella në gjyqësor dhe në elitën fetare. Që kur mori detyrën si president, ai shihej si pasardhës të udhëheqësit suprem Ayatollah Ali Khamenei. Ebrahim Raisi, 63 vjeç, një klerik fetar i vijës së ashpër, u zgjodh presidenti i Iranit në vitin 2021. Në mandatin e tij si president, ai ka ndjekur një strategji për të zgjeruar ndikimin rajonal të vendit të tij, duke mbështetur përfaqësuesit militant në të gjithë lindjen e mesme, duke përshpejtuar gjithashtu edhe zhvillimin bërthamor të vendit. Në vitin 2018, presidenti i atërshëm i SHBA-s Donald Trump kishte refuzuar marrëveshjen që Teherani kishte bërë me 6 fuqitë dhe rivendosi sanksionet e ashpra të SHBA-s ndaj Iranit, duke e shtyrë Teheranin të shkelte në mënyrë progresive kufin bërthamor të marrëveshjes. Bisedimet indirekte midis Iranit dhe administratës së presidentit aktual Joe Biden për të ringjallur marrëveshjen kanë ngecur. Raisi, si studiues fetar në qeverinë teokratike të Iranit dhe i mbrojtur nga Ayatollah Ali Khamenei, u ngjit në radhët e gjyqësorit duke shërbyer si fillim si prokuror në disa qytete. Pasi u emërua gjyqtari kryesor i Iranit, ai besohet të ketë qenë pjesë e një komiteti të vogël që urdhëroi ekzekutimin e mirë disidentëve politik në vitin 1988. I akuzuar për dekada për shkelje të drejtave të njerëzit, Raisi është subjekti i sanksioneve ndryshkuese nga Shtetet e Bashkuara. Gjatë presidencës, Irani u përball me protesta të mëdha antiqeveritare pas vdekjes së një gruaje të re kurde, Mahsa Amini, në paraburgim nga policia. Autoritetet u përgjigjen me një goditje brutale që përfshinte vrasje dhe ekzekutime. Një luftë në hije gjatë me Izraelin shpërtheu gjithashtu muajin e kaluar, pasi Irani lëshoi një brishëri me qindra raketa dhe dronësh në Izrael. Ky sulm rezultoi nga përshkëllëzimi i tensioneve midis dy vendeve pasi Hamasi sulmoi Izraelin në 7 tetor të vitit të kaluar. Në të njëjtën periudhë, Irani është faqur gjithashtu si furnizuesi më i besueshëm i Rusisë dronëve ushtarak për luftën në Ukrainë. Vitin e kaluar, Irani bëri një marrëveshje me Arabinë Saudite dhe rivendosi marrëdhënie diplomatike. Kushtetuta e Republikës Islamike ka një zgjidhje të drejtpërdrejtë për rastet kur një president është i paaftë për të kryer detyrat e tij për shkak të sëmundjes, vdekjes ose shkarkimit nga parlamenti. Ai ngarkon zëvendës presidentin, në këtë rast Muhammad Mokber, të drejtojë punët e vendit dhe së bashku me krerët e parlamentit dhe gjyqësorin të mbikëqyrin zgjedhjet për një president të ri brenda 50 ditësh. Kjo do të ndodhë vetëm me konfirmimin e liderit suprem, Ayatollah Ali Khamenei, i cili ka fjalën e fundit në të gjitha çështjet shtetërore në Iran, me mediat shtetërore që konfirmojnë se presidenti Ebrahim Raisi ka humbur jetën pas një aksidenti me helikopter. Regjimi në Iran do të lëvizë për të mbajtur një zgjedhje të tillë që nuk ka gjansa të mbledhë më shumë interes në mesin e publikut sesa në të kaluarën. Herën e fundit, të gjithë sfiduesit serioz të Raisit u ndaluan të kandidonin, duke hapur rrugën atij për të hyrë në detyrë me numrin më të vogël të votuesve, përgati 30% me të drejtë vote, ndërsa shumica i bojkotoi ato. Fati tragjik i presidentit të vijës së ashpër të Iranit nuk pritet të prishë drejtimin e politikës iraniane, por do të testojë një sistem ku konservatorët e vijës së ashpër do të dominojnë tani në të gjitha degët e pushtetit. Lideret në lindjen e mesme dhe në vendet të tjera kanë shprehur ngushëllime për vdekjen e presidentit iranian Ebrahim Raisi, duke e cilësuar atë si një politikan të shjuar. Udhëheqësit në të gjithë lindjen e mesme dhe vendet të tjera shprehun ngushëllimet e tyre pasi presidenti iranian Ebrahim Raisi dhe 8 të tjerë humbën jetën pas përplasjes me helikopter. I përkëlluar dhe i tronditur thellësisht nga vdekja tragjike e Ebrahim Raisit, presidenti i Republikës Islamike të Iranit, kontributi i tij në forcimin e marrëdhënieve dypalëshe Indi-Iran do të mbahet mend gjithmonë, u shpreh Narendra Modi. Kryeministri i Irakut Mohamed Shia al-Sudani shprehu ngushëllimet dhe cilësoi humbjen e Raisit si një tragjedi për Iranin. Qeveria e Pakistanit dhe ajo Libanit kanë bërë të ditur se do të mbajnë një ditë zije dhe flamuri do të valëvitet në gjysmë shtiz si shenjë respekti për presidentin Raisi. Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro u shprehi tronditur nga lajmi i tmerrshëm i humbjes së presidentit të Republikës Islamike të Iranit. Gjithashtu edhe presidenti rus Vladimir Putin e përshkroi presidentin iranian Ebrahim Raisi si një politikan të shjuar dhe u shpreh se vdekja e tij është një humbje e pariparueshme. Si një mik i vërtet i Rusisë, ai dha një kontribut të paçmuar në zhvillimin e marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë midis vendeve tona dhe bëri përpjekje të mëdha për të sjellë ato në nivelin e partneritetit strategjik, tha Putin.
Ndërkaq, qytetarët iranianë në Teheran shprehën tronditjen e tyre pas humbjes së jetës së presidentit iranian Ebrahim Raisi. Udhëheqësi suprem iranian Ayatollah Ali Khamenei shpalli 5 ditë zije pas rrëzimit të helikopterit. Në një mesazh të transmetuar nga Agjencitë Shtetërore të Lajmeve të Iranit, Khamenei shprehu ngushëllimet e tij për vdekjen dhe konfirmoi se nën presidenti i parë i Iranit, Mohammad Mokber, tani po menaxhon degën ekzekutive, dhe Ali Bakir Kani, i cili ka udhëhequr delegacionet iraniane përmes negociatave indirekte me Shoban mbi çështjet bërthamore dhe shkëmbimin e të burgosurve, është emëruar si ministër i jashtëm pas vdekjes së Hossein Amir Abdullahin. Prokurorët e Hagës i kërkojnë gjykatës penale ndërkombëtare të lëshojë urdhër arresti për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe figura të tjera të Izraelit dhe Hamasit. Ata akuzohen për krime lufte në konfliktin e rripit të Gazës. Prokurori i gjykatës penale ndërkombëtare Karim Khan ka kërkuar urdhër arresti për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe ministrin e mbrojtjes Yoav Gallant për krime lufte në Gaza. Mes të tjera, shurdrët e arrestit janë lëshuar për Haya Sinar, liderin e Hamasit, Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri, shefin e kraut të shtarak të Hamasit, Brigadet Al-Qassam, Ismail Haniye, i cili jeton në Arati në Katar. Si pas kërë prokurorit, urdrët vinë pasi ata duhet të mbajnë përgjegjës për krimet e luftës, si shfarosin e civilëve dhe jo vetëm, vrasje, përdhunime dhe akte të tjera si dhe marrjen e pengjeve e të tjerë. Prillin e kaluar, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se nëse gjykata penale ndërkombëtare do të lëshonte urdhra arresti për zyrtarët e qeverisë me akuzat në lidhje me zhvillimin e luftës së saj kundër Hamasit, do të ishte një skandal në një shkallë historike. Izraeli nuk i nënshtrohet as juridiksionit të gjykatës dhe ai ka një sistem ligjor të pavarur që jeton me rigorozitet të gjitha shkeljet e ligjit. Përkundrazi, kjo përpjekje e kësaj gjykate është një përpjekje për të paralizuar vetë aftësinë e Izraelit për të mbrojtur veten, ka për të ditur një deklaratë Netanyahu në muajin prill. Gjithashtu edhe ministri i kabinetit të luftës, Benny Gantz, e ka cilësuar vendimin e gjykatës si një krime për masa historike. Tashmë do të vendosin gjykatës së të Hagës nëse do ta pranojnë kërkesën, edhe nëse lëshohet urdhër arresti, gjasat janë shumë të pakta që Netanyahu të merret i pandehur. Megjithatë, CNN raporton se kjo është hera e parë që një urdhër arresti për krime lufte lëshohet ndaj një aleati të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili bie në të njëjtin rang me Vladimir Putin e Rusisë, ndaj të cilit ka një urdhër arresti për krime lufte në Ukrainë. Presidenti i ri i Tajvanit i ka bërë thirrje Kinës që të ndalë metodat frikësuese dhe kërcënuese ndaj ishullit demokratik. Ai kërkoi që Pekini të zgjidhë dialogun dhe jo konfrontimin nën parimet e barazisë dhe unitetit. Lai Ching-te ka marrë zyrtarisht detyrën si presidenti i ri i Tajvanit, duke premtuar se do të thellojë lidhjet me demokracitë e tjera në mbar botën. 64 vjeçari i cili vjen nga Partia Demokratike Progresive e përdori inaugurimin e tij për t'i ofruar Kinës një mundësi për të zgjedhur dialogun mbi konfrontimin nën parimet e barazisë dhe unitetit. Unë dua t'i bëj thirrje Kinës që të ndaloj së friksuari politikisht dhe ushtarakisht Tajvanin dhe të marrë përgjegjësinë globale për të punuar shumë për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit përgjatë mbështetjes së Tajvanit dhe në rajon, për të siguruar që bota të jetë pa frikë me shpërthimin të luftës. A i bëri thirrje qytetarëve që të jenë real për kërcënimin nga Kina dhe se Tajvani duhet të dëshmoj për kushtimin për të mbrojtur veten. Ne duhem të falenderojmë mbështetjen e botës për Tajvanin. Tajvani nuk bën lëshime për demokracinë dhe lirinë. Paqja është opsioni i vetëm dhe prosperiteti është qëllimi ynë për paqen dhe stabilitetin afatgjatë. Politika e tij bën një hon gjithashtu thirrjeve nga paraardhësia e tij, Tsai Ing-wen, e cila në mënyrë të përsëritur zemëroi Kinën duke pohuar se Tajvani ishte de facto i pavarur. Tajvani ka kryer stërvitje detare dhe ajrore në afërsitë e ishullit që kur 64 vjeçari u emërua president në muajin janar të këtij viti. Presidenti kinez Xi Jinping ka refuzuar në mënyrë të hapur të përjashtojë përdorimin e fuqisë ushtarake për të arritur ribashkimin, të cilën ai e konsideron jetik për vendin e tij. Megjithatë, retorika e Xi Jinping ka dërguar alarme në të gjitha lehatët perëndimor, të cilët kanë frikë se pushtimi me forcë i ishullit pregatit 23.5 milion banorësh do të rezultonte në një masakër të vërtetë. Shëndeti i kryeministrit slovak Robert Fico po përmirësohet, këtë e konfirmon stafi mjekësor që po kujdeset për 59 vjeçarin, ndërsa autoritetet po hetojnë nëse autori ka bashkëpunuar me persona të tjerë për atentatin. Gjendja e kryeministrit slovak Robert Fico po përmirësohet. Këtë e konfirmon stafi mjekësor i cili po mbikëqyr kryeministrin i cili mori plak të rënda për shkak të katër plumbave gjatë një atentati që ju bë javën e kaluar.
ai po përmirësohet, po komunikon dhe shenjat e tij inflamatore po paksohen gradualisht. Kryeministri mbetet në kujdesin tonë, thuhet në një deklaratë lëshuar nga spitali. Ndërkohë, ministri i Brendshëm tha të dielën se ishte ngritur një ekip hetimor i cili do të shqyrtonte nëse i dyshuari kishte vepruar i vetëm, ashtu siç edhe besoi fillimisht. Një shenjë e cila ka lënë të kuptohet për përfshirjen e personave të tjerë në këtë atentat, kanë qenë komunikimet në internet të dyshuarit, të cilat janë fshirë 2 orë pas atentatit. Ministri i Brendshëm u shpreh se i dyshuari ishte i zemëruar nga politika e qeverisë e Ukrainës. Qeveria e kryeministrit Fico i dha fund mbështetjes zyrtare ushtarake për Ukrainën dhe ndoqi një linjë më proruse në konflikt. Garda e vjetër e gërshëtuar me talent të rinj është kjo zgjedhje e kombëtares së Kroacisë që ka publikuar edhe listën e lojtarëve për në Euro 2024. Ballkanasit janë edhe rival të Shqipërisë në takimin e dytë të grupit B. Ndeshjet do të transmetohen live dhe pa pagesë në televizionin Klan. Kroacia, rivali i Shqipërisë, do të jetë kombëtarja e parë në grupin tonë që do të nisë përgatitjet në kuadër të kampionatit europian të kësaj vere. Trajneri Ballkana, Zlatko Dalic, ka zbuluar edhe listën e futbolistëve që do të marrë me vete në këtë turne, që zhvillohet nga 14 qershori deri më 14 korrik në Gjermani. Shumë pak risi në listën paraprake prej 26 futbolistësh, por megjithëse jetë edhe finale duke përjashtuar ndonjë problem të mundshëm gjatë kësaj periudhe. Nga 26 maj, Dalic do të ketë në dispozicion emra të rëndësishëm ku përfshihen emra si Modric, Kovacic apo edhe Gvardiol. Ne jemi të vetëdijshëm për ambicjet dhe pritshmëritë të mëdha, por jemi gjithashtu të vetëdijshëm se sa ekipe të mira ka në kampionatin evropian. Kemi grupin më të vështirë të mundshëm. Do të jetë shumë e vështirë, arritëm rezultatin që duhej, e cila është një vend në kampionatin evropian. Kroatët do të debutojnë Euro 2024 kundër Spanjës në Berlin për të ndeshur më pas me kombëtaren tonë më 19 qershor. Ndaj kuqezimve, Ballkanasi do të zbresi në fushën e Hamburgut, takimi fundit për Kroacinë është ndaj Italisë më 24 qershor. Euro 2024 do të vi pa pagesë dhe ekskluzivisht në televizionin kombëtar Klan.